Korrupsioni është tema e cila vazhdon, është tema e cila na ka bërë që ta përmendim të paktën si fjalë apo ta kemi vërtet si shqetësim, të paktën që nga pas lufta e Këndej. Herë më tepër, herë më pak, po patjetër që është një plagë e madhe e shoqërisë dhe qytetarët do donin që të kishin mundësi ta luftonin, ndonse praktikisht i kanë mundësitë edhe vetë qytetarët që të shpallin luftë korrupsionit. Për njërën për i tyre do të diskutojmë një sot dhe do të dëshmojmë se lufta kundër korrupsionit nuk është ekskluzivisht një luft e politikanve, e gjyqtarve, prokurorve, por është edhe jona që jetojmë për ditë si qytetarë, si shtetas të vendit tonë. Një gare fotografive e iniciuar nga KDI-a, tash e 9 vjet, e tituluar Faj Korrupsionit, është ajo që i bën ftesë secilit që shkrej fotografi dhe përmes tyre të dokumentoj në një formë anë tjetër korrupsionin. Gara është hapur më 2 nëntor, deri më 30 nëntor i pranojnë fotografit edhe për gjithçka tjetër rreth garës fotografive kundër korrupsionit. Bisedoj këtu në studio me Albesa Humollin. Mirë se erdha Albesa. Ja, ne kemi një gardë fotografive këtu në kuadër të emisionit Bon Bon, po s'ka të bëjmë me korrupsionin, ka të bëjmë me fotografitë artistike. Po në kohën që po jetojmë ne secili shkrepim fotografi. Fotografojmë gjëra që na pëlqejnë kryesisht, mburemi me to, po jam i bindur që secili në telefonin e vet ka edhe fotografi të fenomeneve, nëse mund t'i quaj në këtë formë, jo të mira të shoqërisë që i mban për t'i tregu dikujt apo për dokumentu një rast jo të mirë. Konkretisht, gara juj, tash 9 vjet, ka luajt rol që ne të fotografojmë gjërat e këqija. Si e vlerësoni në vitet të shkuara, rrjedhë dhe mirë si prisni të jetë në 2023, si garë? Ju e potencuat Institutit Demokratik i Kosovës për vitin e 9 me radhë, organizon garën tradicionale Faji Korrupsionit. Ne jemi një organizat që për target kemi luftën kundër korrupsion, edhe shpesh, përmendim shumë shpesh korrupsionin si fjale, shumë si një dukuri shumë komplekse, shpesh ja, si dukuri ja atribuim pushtetit, themi qeveris, përmendet gjykatat, prokurorit, pra institucionet kompetente për luftën kundër korrupsion, por realisht kjo është përgjësi që na takon se cilit prej nesh. Korrupsion pra, merë pjesë edhe ai që jep, ju vetëm ai që merë. Pa dyshim, por edhe ai që është viktim, ai që është dëshmitari një dukurie korruptive, pa tjetër edhe ai ka për obligim që të raportoj korrupsionin. Edhe njëkohësisht i bashkangjitet kësaj luftës kundër korrupsion. Pa dyshim, duke pa që mundësit që qytetarët të përfshihen këtë luftën kundër korrupsion janë të pakta edhe jo shpesh ekziston edhe vullnetja apo edhe njohuria se si qytetarët mund të jenë aktër në luftën kundër korrupsion. Ideja ishte përmes fotografisë, koqja kreative, në kuptim që ju jep një mundësi secilit, pra ne sot jetojmë në botën e teknologjisë, në kuptimin që gjithë e kemi një fotoaparat në gjepin tonë, edhe kemi shumë më të lehtë se kur për ta shkrepur një fotografi, e ku më mirë mund të shkrepet korrupsioni se sa në Kosovë, fatkeqësisht. Ku të shumëta janë rastet që sa po lëm derën e shtëpisë, hasim në diçka që na ngjason në korrupsion. Pra një grop, një deponi e mbeturinash, pra krejt këto mund të jenë mënyra se si ne mund të dokumentojmë korrupsionin. Prandaj edhe vetë ideja garës ka qenë që të japim një platformë qytetarëve që ata të raportojnë. Ka rritë synimet e veta Faji Korrupsionit, cigare fotografisht kundër korrupsionit për këto vite deri më sot? Pa dyshim. Çdo vit kur ne hapim edhe garën, pra këtë vit gara është hapur prej datës 2 nëntor deri me datën 30 nëntor, ku qytetarët mund të na dërgojnë fotot e tyre. Pra secili qytetar i moshës mbi madhore, pra mbi 18 vjeç mund të na dërgojë nga 1 deri në 3 fotografi. Edhe ka mundësin që ta raportoj njëkohësisht korrupsionin tek ne. Pra ne kemi edhe qendrën për avokim edhe ndihmë juridike falas, edhe ideja që kemi kriju një lidhshmëri mes fotografive, raportimit për mes fotografis edhe mundësis për ta sjell si rast tek ne. Pra ku ne ndjekim tutje, pra po shohim edhe fotot që kanë qenë pjesëmarse, pra të viteve të shkuara. Të viteve të shkuara.
ku qytetarët kanë dërgu paregullsi. Pra që ata kanë konsideru që gjasojnë me korupcionin, edhe të njëjtë ati kanë raportu tek ne në qendër, por pse jo, është mundësia që përmes një foto të tregohet një histori? Një histori, pa tjetër, sepse çdo foto flet në vete, edhe të raportohet një paregullsi, edhe të kërkohet padyshim edhe përgjithësi prej institucioneve, edhe prej pushtetit, mbi faje të korupcionit, pra se ku qëndrën shkaktarët e ti. Praktikisht është gjë e mirë që ju në i solët fotografit nga vitet të shkuara të garës faji korupcionit, për shkak se po besoj se kuptohet qartësisht se temat mund t'jenë nga më të ndryshmet. Çfarë do që ka vrejt individi mund t'a fotografoj për t'a dokumentuar, thjesht sepse mendon se për shkak se puna nuk është kryer mirë, për shkak të korrupsionit. Edhe një herë regjia ne sillni këto fotografi të plota që të qarkullojnë, sepse ilustrojnë shumë mirë se sa rëndësishme është që të ketë larshmëri temash. Ju tha se një person mund të çojë deri në 3 fotografi. Po, në fakt për 8 vite me radh, ne nuk kemi definuar ndonjë temë. Pra, çdo gjë mund të jetë korrupsion, edhe korrupsioni mund të prek çdo person, çdo dukuri, çdo proces. Mirë po, këtë vit, për shkak se edhe viteve të kaluara, ka qenë trendi që kemi marrë shumë fotografi mbi korupcionin në mjedis. Për shembull, prerja pyjeve deponit ilegale. E pa një fotografi, për qafon drurin, ja, është një foto e një, se si një kompani, dhe më thënë, vën ndotjen e tokës, përkasisht bartjen e zhavorit. Më thënë, lojit të ndryshme të fotove që neve nga kanë drejtu kam jedisi në këtë rast, edhe për këtë arsye këtë vit po flasim për foton më të mirë të korupcionit në mjedis, në ambient. Pra ndaj një ndër kriteret që këtë vit kemi për fotografin më të mirë është që fotoja të tregoj lidhshmërinë mes korupcionit edhe mjedisit, ambientit. Pra mund tjetë çdo gjë, qoftë ndotja e tokës, deponit ilegale. Pa tjetër. Apo kemi raste, po, kemi pas edhe raste kur viteve të kaluara kemi marrë foto kur kompani të ndryshme kanë ndotur ujrat, qoftë përmes deponimit të karburanteve ose të pesticideve kimike, pra dukurit të tila që pa dyshim që afektoj njëtën e se cilit. Edhe për ne, agenda e gjelë për gjithmonë është me prioritet, edhe pa dyshim deshtëm t'i apim një kaj edhe kësaj, pra të tregojmë se si korupcioni ndikon edhe në mjedis. Deri më tash, ka pas interesuar, kam dërguar fotografi? Pa tjetër, ne i marim foto në baza ditore, mirë po gjithësisi unë iftoj dhe i bëj tirit gjithë qytetarve që të shkrepin sa më shumë fotografi ku ata mendojnë se ka korupcion, ku ata mendojnë se mund të bëjnë lidhshmërin mes korupcionit edhe mjedisit, edhe ti dërgojnë tek ne. Dëshiroj gjithashtu të potencoj se gara është një mundësi e mirë edhe për të fitu një qmim, pra ne qdo vit për nder të ditës ndërkombëtare kundër korupcion, pra për 9 dhjetor, bëjmë ekspozimin e fotografive, gjitha fotografive pjesëmarrëse dhe bëjmë ndarjen e 3 qmimeve për 3 fotot më të mira kundër korupcion. Kush do të kishtë të thënë se edhe lufton korupcionin edhe fiton? Po, edhe bën një foto, më tënë, bën qef. Po, pra. Kështu që... Si përzgjidhet fitusi i garës? Ka disa kritere, apo një juri që e vlerëson? Pa tjetër, përgjedhja e fotove do të bëhet nga një juri profesionale, përpi fotografe, gazetuar, profesionist të fushës. Pa dyshim që profesionistët këtëherë do të kenë kështu një background nga mjedisor, të ta quaja. Dhe do të përgjedhën 3 foto që mësë mirë e tregojnë këtë lidhshmërinë ndërmjet korupcionit edhe asaj se qëfar shkaktojnë ata korupcioni në mjedis. Qmime që do të ipën është qmimi parë në vlerë 200 euro, qmimi 2 në vlerë 150 euro dhe qmimi 3 në vlerë 100 euro. Por pa dyshim është mundësi e mirë për gjithë se cilin që pse jo foton e ti tashet e ekspozuar në një ekspozit
për të cilën, për detajet e së cilës unë besoj që do t'ju njoftojmë me kohë se ku do ta mbajmë lokacionin. Po, patjetër, do të thonë ekspozita do të mbahet me datën 9 dhjetor, pra edhe për të shënuar ditën ndërkombëtare kundër korrupsion. Ndërsa sa i përket fotove, mjafton që t'jeni mbi moshën madhore, pra qytetari vendit, fotoja të jetë e shkrepur në brenda territorit të Kosovës, edhe të jetë shkrepur... Brenda këtij viti apo nuk ka rëndësi? Nuk ka rëndësi, mirë po duhet patjetër që të ekzistojë një storie, pra personi që ka shkrepur foton duhet na tregojë edhe storjen që qëndron prapa fotografisë, dhe fotoja duhet të jetë shkrepur ekskluzivisht për këtë garë, pra nuk guxon të jetë përdorur më herët për ndonjë arsye tjetër. Okay. Është një formë e mirë për të kërku llogari ndaj përgjegjësve që e kanë prur situatën në atë formë që sot ne t'i kërkojmë përgjegjësi duke synuar luftimin e korrupsionit. Na trego pak ndonjë rast nga vitet e shkuara kur pikërisht fotografitë e kësaj gare mund të kenë vënë lëvizje dikë. Në nivele të pushtetit lokal apo institucioneve qendrore për të rregulluar ato që janë raportu përmes fotografive. Padyshim, ndoshta një rast që do ta përmendja, po, është të cilin edhe vetëse e cekëm edhe më herët, është kur kemi marrë foto nga deponitë ilegale në vende të ndryshme në territorin e Kosovës, edhe së bashku me në këtë rast fotografin ose personin që na ka dërguar fotografin, kemi qenë në gjendje që ta lokalizojmë se ku është deponia ilegale, edhe njëkohësisht t'i njoftojmë autoritetet të përkatëse. Pra, përmes qendrës për ndihmë juridike falas, ne ofrojmë ndihmë juridike falas për çdo person, pra ofrojmë asistencë juridike që të njëjtit t'i drejtohen institucioneve përkatëse me shkresa të ndryshme në lidhje me një problematik juridike të cilën ata mund ta kenë, edhe në rastin e tillë kur kemi të bëjmë me raportim korrupsionit, patjetër që Prokuroria dhe organet gjetëse, policia janë organet po të cilat ne i drejtohemi edhe bëjmë kallëzimin në lidhje me dukurinë të cilën ne konsiderojmë se është e jashtëligjshme, pa dyshim që ku ka korrupsion, ka vepër penale. Pa tjetër që po, edhe kjo është gjë e mirë që në fakt gara e fotografive kundër korrupsionit, faji korrupsionit, ka pas sukses në denoncimin direkt të keqbërësve në shoqëri dhe në këtë rast edhe në ambient, si kurse i pam fotografit, ashtu si kurse edhe synoni në garën e si vjetme. 30 nëntori është data fundit për aplikim, që do më të njenë edhe 20 dit, 19 dit praktikisht të shkojt dita sotme, për të dërguar fotografi. Kotë mjaftushme, po ma merë mendja për se cilin që ta mendoj një rast të paktën që po duket si korrupsion, se ne nuk e dim është korrupsion në duke, po, pa tjetër. A është ajo me të vërtet, po nëse ka diçka që nuk shkon, edhe nëse është ja pare publike, atëherë i vjen era korrupsion, pa tjetër, është një parregullsi. Është një parregullsi, edhe ne ju bëjmë thirrje çdo personi që e has një parregullsi të tillë, mendon se është korrupsion ose korrupsioni që ndron prapa ti, të shkrep një foto dhe të dërgoj në adresën tonë, unë besoj që edhe qytetarët cilët po na ndjekin momentalisht, se cili prej tyre po kontrollon telefonin nëse ka një foto të tillë, edhe po besoj që mund ndodh që ta kenë, edhe mund të dërgoj në adresën tonë edhe pa tjetër të jetë një prej fituzve potencial të fotos më të mirë kundër korupcionit. Kështu kualiteti fotografisë, pa tjetër, fotografit duhet të jenë të kualitetit të mirë, të jetë të qartë, por kjo është kriteri i vetëm. Pa tjetër që fotografia pastaj edhe do të vlerësohet nga një jury profesionale, jo vetëm në kuptim të përmbajtjes, por edhe vlerave artistike, edhe do të shpallën tri fotot fituse përmes ceremonisë që do të mbahet në datën 9 dhjetor. Kush do me luftu korrupsionin, rrethin e vetë shikon se çfarë ka parregullsi, i fotografon 1-3 foto, deri më 30 nëntor më së largu në email adresën vullnetaret@kdivis.kosova.rg, i qënë ato edhe një historik apo jo të mos harë. Aplikimi është shumë i thjeshtë, pra mjafton që të na dërgoni fotot në adresën vullnetaret@kdivis.kosova.rg, 1-3 fotografi, pra deri në 3 foto është numri maksimal i fotove që një person mund të na dërgoj,
Dhe pastaj ata duhet jenë në gjendje dhe ta tregojnë historikun që qëndron prapa asaj foto. Nuk do të thotë që në email patjetër duhet ta shënojnë historikun prapa fotografisë ose historien prapa fotografisë, por mund ndodhë që ne e kontaktojmë. Pra se çka po ndodh këtu, dëshiron ta raportosh apo të ndërmarrim një një veprim në emrin tënd. Okej. Kjo është ideja. Çfarë ka tjetër që nuk kam ditur të pyesun lidhje me garën e fotografive faj korrupsionit? Në fakt besoj që ajo çfarë u dash të thuhet sot, vesutha, në kuptimin që qytetarët duhet jenë më aktiv në raportimin e korrupsionit edhe ekzistojnë mënyra të ndryshme për raportimin e ti, edhe fotografia është një ndër më të thjeshtat. Pra, se cili prej nesh, po besoj ka mundësin edhe ekziston edhe vullneti që të shkrip një fotografi dhe një kosisht të bëjt diçka për interesin publik, pra të përmisoj një paregullësi, çfarë do që tjetë ajo, e sidomos kur kemi të bëjmë mjedis, është diçka që na përket të gjithve, na afekton të gjithve, fëmijë tonë më spari, kështu që pa tjetër është në interesin ton, pastaj edhe atë publik. Çfarë do thoja unë është se pjesëmarrësi në këtë gardë fotografive faj korrupsionit, në fakt i bën dy të mira. Një, e lufton korrupsionin, që është e mirë shoqërore, dhe i bën një të mirë vetës, që futet në garë për të paguar për fotografinë që ka realizuar. Albesa, të falenderoj shumë që erdhe sot, ju uroj shumë suksese juve edhe pa tjetër suksese për garën. Faleminderit edhe juve për ftesën.